Amerikanët Strawberry Frog do të jenë kompania e cila do të promovoj Shqipërinë turistike në botë. Go your own way, gjej rrugën tënde, është slogani I cili synon krijimin e një ideje që do të frymëzoj botën drejt Shqipërisë. Po punoj me ju në një moment kaq të jashtëzakonshëm të historisë suaj dhe ajo që më themi është vetëm faleminderit, faleminderit. Më herët, kryeministri Rama vlerësoi si projekti fitues do të ndryshojë imazhin negativ të Shqipërisë. Vuajm prej vitesh një imazh negativ, nuk diskutohet që ne shqiptarët kemi dhënë një kontribut të posaçëm për ta ndërtuar këtë imazh negativ, po ashtu që në këtë imazh negativ një pjesë të madhe e ka perceptimi I krijuar mbi gjykime të vjetra apo mbi paragjykime që nuk kemi mundur të zbrapsim dot asnjëherë. Konkursi u përshëndet edhe nga ministrat Gjermeni dhe Ametaj. Ne synojmë të lançojmë imazhin e ri të Shqipërisë që do të prezantohet kudo në botë. Të bëjmë të njohur potencialin e saj turistik. Të bëjmë të njohur një port investimeve të huaja në rajonin e Ballkanit. Një Shqipëri faktor stabiliteti për një Shqipëri europiane. Shqipëria e re është Shqipëria e turizmit. Është vendi katërt, thot New York Times, për të zbuluar, është Evropa e pazbuluar. Pes kompaninë ndërkombëtare prezantuan logon dhe sloganin e tyre para nëntë antarëve të jurist, të kryesuar nga gazetari I mirënjohur Bruno Vespa. Promovimi I identitetit të Shqipërisë nëpërmjet platformës multimediatike Branding Albania do I kushtojë qeverisë shqiptare 520.000 euro.